Nuk e ta pyesim zotin Saljani. Fronti Përbashkët Opozitar, por sot zotin Berisha e kemi dëgjuar ndonse në studio televizive elaboroi vazhdimisht edhe opsioni greve, zotin Berisha thotë sot ka një vendosshmëri në këtë drejtim. Pra do të agravohen masat. A jeni drejt kësaj? A është diskutuar formalisht? Të gjitha opsionet janë të mundshme dhe ne do ta përshkallëzojmë, por nëse mundet unë dua të nëse flasim për këtë temë, por nëse jemi për një për temën se si duhet ribëhet opozita, e kam thënë vim prapë e diskutojmë. Jo, jemi tek betejë që po bëhet opozita. Po, tek anormaliteti institucional. Edhe zoti Sulo dhe zoti Çipa folën për gjithçka përveç se për këtë që ne jemi në protest. Këtu ka një gjë themelore. Ka të drejtë opozita parlamentare dhe qytetarët që kanë mandatuar deputetët të kenë komisione timore apo jo. Ka të drejtë opozita të ketë të profesim. Pa ekuivok. Ka të drejtë opozita. Po pritme të qëndrojmë këtu. Atëre, kjo kërkesë ju thotë ka eficiencë. Ja ku është eficienca pra? Në çdo studio, po ja u them tani. Ja se ku është eficienca. Në situatën, po ja u them tani. Në situatën kur jemi në kushtet e një autokracie të plot, ku gjithçka kontrollohet nga një njerëz vetëm, të gjithë institucionet janë të nënshtruara, dikush e pranon tamam, dikush nuk e pranon. Po unë jam i bindur, qytetarët na gjykojnë që çdo institucion në këtë republikë, përfshirë edhe parlamentin, janë nën thundrën e Edi Ramës. Vullneti ti është vullneti i institucioneve, nuk ka ligj dhe kushtetut. Në këto kushte ne kemi arritur një element që është shumë i rëndësishëm, për mua i rëndësishëm. Në çdo studio ku jam, përfshi dhe këtu te ju, çdo njeri, pavarësisht qëndrimeve që kanë ndaj opozitës, thotë që po, kjo është një drejtë opozitës. Konfirmon shkeljen e të drejtave tuaja, po diskutim, ne flasim se ka dy komunikime, ka komunikimin me forcë që bënim parlament nëpërmjet kartonit, ka një komunikim me publikun. Aksioni i opozitës ka arritur që të imponojë në shoqëri që këtu po mohojnë të drejtat e qytetarëve, nuk ka të bëjë me deputetët kjo. Sepse i kërkojmë. Sepse përkthyer në kredite ja, shtesë, po nuk ka diskutim që është në kredite, nuk ka diskutim që është në kredite shtesë, nuk ka diskutim që për kauza të caktuar në një moment mund të duket sikur je pakic, po njerëzit fillojnë edhe ndërgjegjësohen. Pra kemi një sensibilitet publik të madh që të gjithë japin drejt që opozita ka drejt. Kemi të dytmi. Ka momente ku ndoshta ti do të bëjë më shumë se sa sepse Qesharak janë ata që duan të tregojnë Qesharak një protest. Nëse keni parë ju në një protest me duar në xhepa, ma thoni. Madje unë mendoj që prandaj është për shkallëzim. Ne kemi nisur në këtë formë dhe do ta vazhdojmë akoma më fort. Akoma njerëz të votuar që futen nga dritaret dhe kanë edhe më fort. Rall kemi parë edhe njerëz të cilët vjedhin e trajtojnë në Evropë nuk ka. Mund të jetë ky Vučić deri diku, po nuk ka në këtë nivel që trajtojnë deputetët sikur të jenë dele, që mund të jenë ata të posesë, ose pranoj atë, që e trajtojnë sikur e kanë godinën e shtëpisë vet, që i marrin gjithë burimet e buxhetit shtetit edhe i çojnë te koncesionet jo të qytetarëve, që ndaj gjithë burimet publike. Jo, jo, e kemi parë me këta, rradhë kemi parë, e kemi parë te kjo qeverisje. Ta mbyll se unë ju dëgjova. Jo, jo, rradhë kemi parë nëse më thoni raste të tjera, hajde të diskutojmë. Unë po flas për këtë që po ndodh në Shqipëri sot. Nuk ka ndodhur, edhe po ja u them, qeverisja që mbaj si frika madhe e Berishës. Krye prokurorin e kishte kundër, presidentin e kishte kundër, kreun e shërbimit e kishte kundër, kryetarin e kontrollit lart shtetit e kishte kundër, avokatin e popullit e kishte kundër. Kjo është demokracia ku institucionet përplasen me kryeministrin. Jo ku thotë gjë kryeministri të tjerë do burra ju gjym ta Duart Rokasin. Kush ka pas të pushtet në këtë nivel që siç e ka ky sotme? Ku ka ndodhur që në këtë nivel të thotë nuk duhet ta jap komisionin? Rama ka hyr, s'ka qenë deputet fare, ka hyr si kryetar bashkie,